pengohet, ne mund kemi një përshkallëzim situatës. Gojaj, a mos po provokojmë përveç ndërkombëtarë dhe serbët pra me këtë vendim? Neve po merremi vetëm me fasadën. Pra po shohim atë që po na paraqesin dhe jemi të kënaqur dhe diskutojmë atë që ata na paraqesin. Kush është e vërteta? Çfarë duhet të shohim? Realiteti ka një raport të shërbimeve të NATO-s, të cilat kanë përcaktuar para ca kohësh që sasia e parave që vjen nga Serbia në drejtim Kosovës është gati 100 milion dinë në muaj, pra diku te rreth 1.2 miliard euro në muaj, pra i bie gati 20% e GDP-s të Kosovës. Aktualisht dim dhe dihet shumë mirë që shtylla e parë e sigurisë të çdo vendi është ekonomia. Pa. Por këtu nuk qëndron problemet e kjo. Pra, unë qëndroj sërish te ajo që këto para do të vinë në një mënyrë tjetër. Pra do të vinë në mënyrë legale. Sërish do të vinë. Nesër do formohet asociacioni. Asociacioni parashet që të financohen bizneset dhe pra këto para do të jenë edhe më të mëdha. Në mënyrë legale po sërish do të financojnë. Pra këto struktura që sot i quajmë ilegale dhe janë ilegale, nesër do të jenë legale brenda asociacionit dhe do financohen sërish nga qeveria e Serbisë. Ajo që më shqetëson, vinte ajo që Roosevelti thoshte gjithnjë që asgjë nuk është e rastishme në politikë. Dhe ka disa kohë që sa herë që Vučićit i duhet një komerdare, Albin Kurti e hedh në një. Pra pse sa herë që Vučići është në pikën e tij më kritike, Albin Kurti hedh nga një komerdare për Vučićin. Edhe kësaj radhe, Vučići është në pikën e tij më kritike ku aktualisht brenda kësaj jave Parlamenti Evropian po mbledhet që të bëjë rezolutën për zgjedhjet në Serbi, që ka deklaruar disa herë që kanë qenë të manipuluara gjithçka tjetër. Datë 8. Dhe tashmë hidhet kjo komerdare dhe Vučići merret me të dhe ngre gjithë popullin serb, pra po thotë po serbët po përzohen, po ndodh genocid, po ndodh pastrim etnik në Serbi për shkak të heqjes dinarit, ndërkohë që për pastrimin etnik që ndodh në Preshev Medveç dhe Bujanovs, nuk kundë përgjigjet në asë mënyrë. As Albin Kurti, as e drama. Pra ju po thoni që e gjitha kjo është një lojë dhe Albin Kurti për mendimin tim po shpëton në një farë mënyrë Aleksandër Vučić në një moment. E gjitha kjo është një pra i ka hedhur komandaren thonë ju për ta shpëtuar. E organizuar, e mirë menduar dhe e mirë mbështetur edhe nga faktori ndërkombëtar. Pse është e mbështetur nga faktori ndërkombëtar? Cilët aktualisht po lozin një lojë duke shprehur në mënyrë të vakët me disa deklarata të vakta që jo po ashtu, jo po kështu, pa u marrë me pa. Shikoni, menjëherë sa Albin Kurti bëri këtë, Serbia bëri një reagim tjetër, pra me njëherë u ankua në këshillin e sigurimit. Po. Por nuk mund të ankohesh me njëherë në këshillin e sigurimit pa mbledhur një këshillin e sigurisë kombëtare gjitha. Pra, i kishte paraprgatitur Serbia këto, sa po ndodhi. Përse ndodh kjo? Aktualisht kemi të bëjmë me atë që quhet Zajednic. Zajednicën Albin Kurti e ka pranuar në marrëveshjen e Horit, në Hor. Po. Por e ka pranuar gojarisht, pra verbalisht, po jo me shkrim. Në rast se kjo marrëveshje do të nënshkruhet midis Kosovës dhe Serbisë, normalisht që Serbia merr atë që dëshiron. Por edhe Kosova merr atë që dëshiron, sepse ky nënshkrim i kësaj marrëveshje parashet që Serbia ta njohë Kosovën, nëse nënshkruan. Serbia nuk ka interes dhe nuk dëshiron ta njohë Kosovën. Dhe e çon këtë çështje në Këshillin e Sigurimit me mentalitetin dhe me mendimin që në rast se hap Këshilli i Sigurimit, kjo Zajednic të miratohet në Këshillin e Sigurimit. Dhe kështu që Serbia ta përfitojë Zajednicën nëpërmjet Këshillit të Sigurimit, të sërish të vazhdojë mos ta njohë Kosovën. Pra thjesht po los Vučićin në këtë mënyrë. Dhe un jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar që Serbia e ka bërë këtë gabim, që ka vajtur në Këshillin e Sigurimit, sepse në Këshillin e Sigurimit duhet kishte vajtur përpara Shqipëria dhe Kosova për ndryshimin e rezolutës 1244. Çfarë do lloj ndryshimi dhe çfarë do lloj bisede rreth Kosovës për të ndryshuar çdo gjë në marrëdhëniet midis Serbisë dhe Kosovës në Këshillin e Sigurimit do të thotë që duhet preket rezoluta 1244 dhe po prek rezoluta 1244. Atëherë ajo në hap rrugën edhe neve që të kërkojmë ndryshimin e pikës kryesore të kësaj rezolute, që është pika 3 pika 4, që thotë që Kosova është pjesë e pandar e Jugosllavisë ose asaj çfarë mbetet nga Jugosllavia. Pra në momentin që hiqet kjo pikë, automatikisht kemi çfarë bisedojmë me Serbinë, sepse jemi të pavarur dhe bëhemi pjesë e OKB-s. Pra un uroj që këtë gabim që kanë bënë serbët ta çojnë deri fund, sepse edhe nga e keqja vjen e mira. Ti e quan një gabim, ë? Unë e quaj gabim sepse në momentin që do ta ata do kuptojnë që po hapin rrugë që edhe neve ta ankohemi, pra kur ata do ankohen do kërkojnë ndryshim të kësaj rezolute, atëherë edhe neve na lindë drejta të kërkojmë, sepse neve jemi pjesë atar, duhet ta kishim bër. Sidomos këto 2 vjet që Shqipëria u dhiqte Këshillin e Sigurimit, duhet ta kishte bër, duhet ta kishte ngritur, duhet kishte folur për këtë pikë dhe duhet kishte folur edhe për shqiptarët në Preshev Medveç dhe Bujanovs që po ndodh genocid etnik dhe pastrim i pasër etnik. Nuk i ka folur as Serbia, as Kosova, as Shqipëria, se ka hapur njëherë këtë çështje. Askund nuk ka guxuar të hapi. Po e hapin serbët. Shumë mirë që po hapin. Ata po akuzojnë sot Kosovën për pastrim etnik. Atëherë le t'i akuzojmë edhe ne për pastrim etnik. Le t'i hedhim tavolinë të gjitha gjërat. Okej, zoti Deliu, pse nuk e ka hapur Shqipëria këtë pikë që thot zoti Goxha? Pse nuk e ka ngritur?